Jo, prit se knej s'ka dal, s'une veç knej e kam shu. Ani edhe një anisa me bo rekord. E majmuni fleq. Një shqiptar, një shqiptar koka direk shtu. Hello, Biv. Ku peshe, ej, e që sheni ull? Do në right click s'tu, e një right click. Ku Ademi, s'pesho Ademi. A s'u në qërru. Adem! A ki live? Po po, live jam. Doni, Mikael, je gënajt, Arlindi, JPC, Special, Jenesi, Bleroni, Ajoni, Arlindi, Kelvini, Lala, Igra, Diti, Enuri, Hba, Adri, Niti, Asloni, përshëndetje, Sëmbera, mërë se prapë edhe me një live stream tjetër, Ademi, Knej, Këndej. Son të jena këthy dhe të tëtë me Bed Wars, ma keni li Bed Wars dhe të tëtë më t'i s'kena bo Bed Wars live stream. Përshëndetje, Crazy Ninja, përshëndetje tonëve, tash me në rani, kej që keni hi live stream, me ma bo like live streamin me në rani, edhe jena në serverin blocksmc.com. Play, play, pick, për t'ga dole, tu ja i pin me. Play, blocksmc.com. Na serverin që kena lu gjithë, jem. Një që nërë, sëm një kalzojën. Serverin gjithë që kena lujt, kush do në ardhë me lujt me neve Bed Wars dhe të tjenit mirë se ardhëm që të në server me hi. Po një herë bëma një like me në rani live streamin, për momentin jena 150 veta që të në live. Për me ma emin, X-Elk, shtu që mos fali ma shumë, pjanisi me në rani, dijem hajde një të 3 vs 3, të cila ma po hina? Hajde i të... Qëkjo e dyta, Rise. Rise, hajde. Hajde po hina të ma pa Rise dhe të të... Këtë kush dojnë me ardhë me lujtë kini të... Qa ti? Rata grin. Yellow, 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 yellow. Zgëdhë në yellow. Ma dre, yellow. Kembi. Timi, yellow. Ej, bim. Përme më emrin edhe mu. Erik Holt. Po është kjo, bre? Fovija. Fovija, më thonë. Fovija, sitin options e ki Fovija në të parën. Majt nalt. Options, a, po që. Po options nalt e ki. Eee... Excel të përmena emin, Meris të përmena emin. Për një e shumë pak, unë shumë pak për njëna? Valla mu më shorvej vesht. Edhe mu më shumë taj kret. Tasha për njëna ma mirë së mbira? Njajt. Jo, për juve njajt, po për livestream kënena gjithë në ori. Arit e zonin në bjesa. Po. A ma mirë tash. Nolja pak zonin malit. Që pjanolim kështu zonin këtë monitore dhe tëtë, mu me mani ma shumë zonin. Zdi një farmalit që tu. Jo jo, mirë, po mirë, okej, okej, ndreqëm. Bane një like me në rani ton live stream eksin. Like, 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 like. Po dhe pesho ju pas ka ik pak interesi për Minets Raft. Po ju rikthejet interesi për Minets Raft së shpeti dhe tëtë, kur t'vjen verzioni i ri, verzioni i ri, update i ri, edhe ka më bo ekstrem, nekstrem, Ford, bruda. Po përshkojmë. Ajde, shkojmë si ndena, që kjo map ko ka palidhje. Po, është një map pak e falme, po s'prish pun. Shkojmë direkt dhe të të ne përfitore tani. Se sëm like me ble mu s'pëdi. Off, qysh bre off veç sa janë isëm? Gënjen, gënjen, janë gënjeshtar. Ma be me zgënjeni, o quna, po pse ngënjeni ashtu? Qa kam faj unë, qa ju kam bërë unë? Dario, me Daniel. O Dario, pa qa keva Daniel, qa ke, qa qesh, s'ke parë në njerë majmë që flet? Një prisha be dhe ngërinë. No, mine ke bo. E di. Për me më armin edhe mu, Enur Kingi, për me më armin, Ledion, Emanuel, Itachi, Elmi. E mu? E mu, Eminili. U, Miro, bravo Adem, o, ja nisa më boj fort, a? A, unë zeva vlaçko. Që në ditë të shtikur... Këllë në video, s'ko me qitë qatë fajt, Adem, a? A për dënë cilin fajt? E më shëj legojen. S'ka pas kur farfajt i s'kena bo, a u bo? Zonin, më stani. O, e gjyta sordin. No, mine ke bo. Shtova. Hajde mari. No, mine ke bo. Da, zemën, ja, edhe unë e zemën. Qush jeni ju, ajeni mirë, qa përboni, qa ka tre. Quna me diamanta qa mujna me bo, mujna me bo upgrade, apo? E vrava. E vrava, o që... Uiii! Qa pja u bëj minor fatigue. Qa bën minor fatigue? Jo, blej armor, blej armor, blej armor. A, blej ta... Minor fatigue, okej, okej, ajo trapi mirë. Qa jo tropi minor, gjatë qa të dësh me blej, ma të porën. Se kure blejnë qa të... Rosh!
Roșă lună, aștept la spesa. Mă să merg generatorii, ne băim share, băim share, băim share. Mă să merg generatorii, Adam. Ai, eu zmura sanun. Eu s-a răspăs că-i mor. S-a mor. Ja, nie, da, s-a întru mor. Bă, une veți să ai mura, ju folie tă, bro. Shka mi bo, bro. O, tu mi mor diamante dikush, zbën me mi mor. Broja. Adeke. Apo që ato e ndali zonin. Ajde pe bëjnë e shirë. E ki për vetë ato. Kush ka i bëjnë një? Të Diamond ata që johun. To kë që të dhe ki? Që, hajde, hajde. Ajde, ajde. Që është krejt nonën tjetër. Gjena nonën. Ma me nonë nonën ta. Ma, shuj, se... Pjanisim tona... E ju zdini më nalë të na. Na em djam të mirë, bra, që e të folë? Më shëllë gojën, zonin, më stani. Një qinartë, këmë thonë, kur të folë me mu, duesh me mu drejtu në formatë baci Adem. Tramë diamant ta me ka japë. Sa të bani, tu i baci Adem. Së kanë ditë, bra, Adem e jasë, me ndinë në stimar, ja po. Jo, zhipëse. Qa ashtu, bënë shurdan, ma mirë më ba badalë se sa. Kalujt. Ajajaj. Kush kalujt? One. Adem me emnin. Jau përmena pe bro emnat? Mus ma ki përmena. E, Redi, tu na shku. A, shkoj Ademi. Adem je vet. Shkoj Ademi? Adem je i vet muar. Ty rrës i vet muar. Pevroj vet. Ademi po e... Ajde, Redo. Ajde, kom. Kom, baby, dom. Kom, tu papa. Shkova, Adem. Bravo, bre, Adem. E, bedin, më dhe shkoj, shkoj të bedin. O, të na mëro të shku. O, hakerësht. What the hell, bro? Hakerësht. A, më zmërtit. Më zmërtit se mishtin e ethet. O, e ka prish, bedin, pa... O, i ka prish, e ka... Hajt këtësani ton për njerë, këtësani. Jo, s'ko ka haker, kom rajt. E që shë prishin bedin? Nuk e ka prish për trapi. A, majmuni bre, majmuni, thash, qyshe prishi, thash, sen znita, thash. Ani une, haker. Haker. Uaj, qoj. A, zot. Këtë keni tek një YouTube tek bivi, po bro, une hi live stream kjo zdo san, une me port kjo e që aty në titu la demi na ka port, të ljubet vars bro. Qatë boj une veç kër e shumë vetë në kanal të bivi. Pa normal, une e shë titullat mirë jam. Ska e të dash me bladen? E, ku shë të më rokë mërë? Bëdala, dy herë më ka gju me bume së në më ka rokë. A kjo kanë të gjujta, dek? Jo, mërë, une jo zbën ti mejtat mi gjujt. O, shka me marë, manjak patik me marë? Manjak patik. Manjak minor. Vec pa ku majnat Ademi shkon vec e dhe gjysën. Në gjysën e majstrimit. Ku bre une shkojn, shka e të fëllbe vë? Qyredi jem. O brut, po una me majt këtu mos me shkun në WC a normal, brut që ko me shkun në WC. Qyredi. Që kësa i posht. Aj, drejt që e hongt, une përshka anje këtë. Shkojt janë dhe anon i dalë kënena. Ju mund dhe që si shne me marrë ma shpejt. Hajt se evron, maj. Shumë i fort, a, grupi. Shkjo edhe më i fundi, që dan hajt evroja dhe te. Bane një like live streamin të gjithë tani që jeni këtu gjithë së bashku. Po të këta në bashkë, bre. Apo din që e nuk po aferë. Ko e redi, bre? Where is? Ko e bre redi, ej. A im qorua. Qa e të dasht me bovla? Kur zhjote, e? E që redi ku koka, kum shku ketjet e ka. Shkëm jam bodal. Knena arreti. E, kom shku ketjet e kon. Bodal, bebe kem. Qa bone Adem ti? Kom tu papa. E, mër biv. Qysh me unë sën përboj pilda, bro? O, arreti, s'ko kam boss, kom e naprish betin për skodër. A ka bet më kë?
Qishën gulla atë jam aprap shtova. Po unë jam me brava. Kome na prish bedin jam, kome na prish bedin jam oskadës. A e qenajna 500 veta. Po ademi një herë dek, zdek dy arë. Më shë legojen. Ta veshë drejtë, shko drejtë. Qara veshë. Zëzunë. Adem, rrugë. Jo quna, nuk jeni vë, nuk jeni vë. Adem, rrugë, vesh për t'kam vej. Deri tani të gafinja. E shu ju, Adem, për thonë. Unë të shu, o bëdal, të shu unë ty, o bëdal. Am shë, ha? Par idioti, ej! Por bre idioti! Kur jenë spektet s'mundesh me po? Kur jenë spektet s'mundesh me po, thash... Shkoj bedi. Shkoj pe një kja Ademin. Për pak, Adem! Për pak! S'më të nëbog, abecit, ej! Ku s'mundet me po troll dën këto? Benjing Jiao! Adem, shkaj të mu, Adem! Benjing Jiao! Benjing Jiao! Big chilling, big chilling! Bing Jing Jiao! John Cena! A e ke po John Cena? A e jo se kom po. Romani! Ademi, ademi! Ademi! Ajde, kërim lehen shpejt, ajde e brojmë, ajde e brojmë. Mitë në mitë, se veç një oni është. Ku është Dragona? Ta brojmë a letë. Bënë e spektejt me atë kalkulatorin që a e kja kompas. Kalkulatorin, la. Kalkulatorin, shumë me vojnë. Ashtë fix të bedi jonë, është për mi bezit tonë. 26 bloka e kam s'me me bërë shumë build. Ale t'ja, ta ja. Vet, po. Po arzit e vet shumë. Titull i videos bivi do jetë Ademi më ka thënë mshe legojen. Dojen. Qërë tash, po, tash në kanal të bivi. Oh my god, e bona nervos Ademi në gjitha pi hartës. Invis, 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 invis. Bing Jing Jong. Bing Chilling. Bing Chilling, wow, e fitu të mlojen, wow. Wow, s'ka bivi me kërtu, wow. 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 E, no, e, no. Jo noti, noti. Planet, planet, planet. Okej, planet. Hini të mapa planet, guys. Retim. Red. Biv hen. Red and black, ajdres kësa më në lbenje. S'ka ime neve, biv. Ja, ja. E, mirë. Meneve. Se qëtë kjo dhe qëtë. Kontra killer e shqiptar, Jusufi, tjetër kush. Tek shërpekat, valoj i brud pej Minecraft planetit. Killer e ndriti. A me dhe që ka qitër molli, a dhe... Kush kaj më kë... Generatore... A dhe me generator me neve, vlavien. Qutna. Ej, që jem shku bërë në fitness sot. O, vlavien. Skender. Ajt, fol. Mobre unë ndrej që i bebedin. Për shka be kjë bedbe e kje bo si gjenaze, bre. Sandwich. Mazi se sandwich, bre. Abre. Kush i ka këshur stupcat veç e din. Abre, Adem, bre. Jako e kemi yellowin. Ajde, kse, t'lutna bre, t'lutna. Kse? Këshka beki. Kse posht? Kse mër? Kse? Vish? Bro, njoni biv. Apo kse në? Pet. Jom të lëftu kunder dy jelove. Kse i qitina, kse i qitina drejt. Shtyju. Kujna mi kësy përshka e t'u fol mërë, une t'u dhanë shpirt, jom këtu. Low, edhe një low. Zbo, ta low ka bre. Një amyta, një low. Kube, biv, sen s'ke morra? Sen s'ke morra? Shka lim pjesh me ta... E përna vjen dikush? Ademi. Ademi, tu i pruve 2-3 cire, ujë dhe biv! Abre Serdar bre, abe afri bre. Anamana bre. Anamana. Që se po më ndo pa? Po ka mor Iron Sword. Sobera, bërë edhe në live streaming. Logo një 4 HP.
3-3 mai într-un arbor. Aaa, green, blue, yellow. Ce ai cu domnule nervos în căștu? Păi ce ai? Oșcum. Yellow, uite tu, haide, haide, paia, paco, paco. Paco, trebuie să-i dăm. Șoi, șoi, ce ai? Mamura killin, mara maimun, mara. Ana, mana, mana, mana. Ana, mana, mana, mana. Haide, green. Pasă, haide, blue, haide, blue, să-i scoina. Blue, ne-au thot. Căi te green, haide, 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 goi, goi, goi. Am mute Yusufi. Kush? Ești că e blues. Aia e green, eu red. O să calzăm, mă. Red, dar black, ai dresc că s-a mă. Red, the black. Cartoni, share. A bună, a bună, mă. Se bună. Cartoni verd, prăbire. Gâniai, să cam mai. E mai, ha? Adam, eu încă duim push. Haide, mă levroim vetă, nu mă bără spawn, haide. Eu, mă, ric. Cat, n-a prinsit vede n-a zbos, mă respawn cor. Mie ok. Wow, far bridge ian tu e mare u vla poca. Bun build chat, Adam, ca e bun build tonight, să gan mejuit. Ok, școva. Pa build. Mo, e lui în aer. A, de sa bun aici, man. Rush. Maras în cape na bur, po cu ieni ăla eu. Rămas, Adam Zeza. Bivi vrajt i krejt, Bivi është shumë pro, oh my god. Oh my god. Adem i totali shit si kandimu, hajde pe bëjnë asher, hajde. I ki marrë, hajde më të bëjnë asher. Pas më bini, ola. Po ti prit që aty në qësh. Po prita, po më shit i gishti. Po nuk prita, t'ka shet i gishti. Më në kaj. Adem. Ce mă mlam corp mlam. Ce psicopat, bă. Cine? Psicopat, maniac. Tac, tac. Pera 60. Ce ești pera 60? Și ca chi, bă. Mă șoc, te cam. Am mă șoc, stii 6. Pesia bleie 60. Ce-ați cuștă în Alia? Fuck the B.I.G. Bob Marley. Adem, n-a drăgat ce-și că n-i off-bivin. E n-a contul lui Bedvars me Arin. Arin. Arin șoc. Adă, aure zdi ce-și te këta, po... Enjo që-t bivin, tha, lun shumë fort Bedvars, ajde luina me to. E mura njerën lobby. Buga! Ej, ai pjot bata akselerea e shtu! Opa, e bona share generatorin e don! E, drown zombie! Me na fall! Kush ma ka mare emeralde në vla? Ami me bona se me 2 emeralde akur gjon veç. Po, ishtin... Umre, mundesh me blejt jump, invez... Adem? Ku ishtin? Ishtin gjep, vlo, qa? A, po... Ose në ndër qast... Ti blejt duj... Kse jump po... A e kini emerald? Veç një, a e kini? Jo... Jo, kue... Po ta thej ka... Welcome to Albania... Ja... Red the black address code, I got the eagle on my chest... For di me klua... Au... Me da njo ti dy, vlo... E, qa është të pak edhe B.I.G. Peace Bob Marley. O glitch më bloka njeri. A jam vo, njo kërkush së është bon. Që shë thej gafit bravo daj. Për dhe Jusufi që e thirë daj, bam, janë isa edhe unë të e bo bravo daj. Hajde mal, hajde posht. Wuuu! Hajde, i shkojmë, hin mal, hin. Kërkush të bëta. E, tashti une muj me shku push, ka dubla. Kshyni shako me bo tash sumbira. Me bo me dek, zotin gjenë. Shkaj, ajde u shkë bon! Dekja! Veq edhe një që sishnë më duhet. Sa ju. Veq edhe këta bluja t'jën gjallë. Na, i gore bona, zbona që ka qëtë pështik. Në qest keni vull, kush dhe në vull, i kom blen një 5 stika. Veqa? Veq. Që i bluja t'jën gjallë, jën të shkru diqka. Janë të shkru?
A, me bloka, si e kanë... Po bojnë se hire, po bojnë. Se hire? Ka mundësi. Po, po adem. Ku janë të shënë bluja? Ku janë të shënë bluja? Te grini. E kanë shku go. Goku kanë të shënë. Po, po, ka kanë te grini. Pina. Po, pëse bre, po të shënë në bazë, bre. A, dhe nuk jam të këshyrë. Që për fundi ko kanë, që, a pisha dhe në për fundi amnat? Ku be për fundi? A pisha për fundi, për fundi, ndërë. Po, po. Hadej bëjmë me TNT, mos që kësë, mos që kësë, i bëjmë me TNT, Adam, hajde blejmë shumë TNT-a dhe ja u gjujmë. Mora këta shpi ko kanë të maru? Po, hajde me TNT-a, hajde blejmë sa ma shumë gold, da? Edhe me TNT-a, o, a bo në shërë? Po. Vishpej TNT-a. Dyj ko. Ecë, po jo, prit, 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 fire charge. Fireball, vish mësë të fire charge, s'il pëna. Fireball. Au, lëth! Gjuj, gjuj. Skull. Voft. Uiu! Si s'kandek? Kandek më refi tu, më gjuj. A, më gjuj s'kandek. Hadem, zot i trujt. Amin. Pis bob malli. Hajde im. Qka me i? Zena Plaza. Qa kjo? Zen Plaza. Edhe bia i. Retim. Bivi shu po e nvon. Po vone ot, sti. Nuk e pash që e live, ade ma e nvon. Jo, nuk e vën. Jena live deri në 12. Pe i 10 vede në 12. Jo për nësë ki hin dhe të pas mëllet. Se po më nëllet muzika. Apo ma shene skinin mu? Zgin, ku e ki zgin. A jam i bukur. Ku je bukuria? Se 160 vete, apo nasa që është vënë bruda. Se na i kom su shikust me hi kanora 6. E sa i ki stash? 19. Sa vjus a i kisht tash? Aaaa, 160, 180 aty. Adam. Mëse ka dea... Lema bedin unë ndryqi, bedin ma lem unë ndryqi, habre? Jem, hajde shef, dea shpis tonë mëse ka numën të lejt. Jo, mërë. A thash. E qysh e ki adresën Adam të shpis? Ej, qysh brof, dea mës bëni false accusations, false rejna. Adam, qysh e ki adresën e shpis? Zi, s'kom shpi. Ke vlen rrugë. Unë flej rrugë. Ani, në selin mahal vlen. Vore, qdo nga t'i ndroj. Ka një arme fitness vlen. A dhe shkojnë a blus. Po vetë solo, pra pak palidhje. Ska dhe dhe shkojnë. Po zbiftës po inë bashkë, ta Allah, shko që? A që kërë shqiptara? Po të rekon që jo ka hyp të nejlë, kjo tu hyp të nejlë, e? Jo kesh të këshyr njës. Sa vetën? Ej! Kanë me nashku nejve. Ik bre mal! Mbyti vetën. Mbyti vetën, aaa. Nija, mbyti vetën, thaj. Qa si me në kalzua dhe këqyuni. Shkoj adem. O, kanë alen me bërë. Gjuje vetën, po pëse s'pe gjun vetën? Kone vro? Kone ka vro? Malin. Ja, mali gjallë. Ua, që shka dek palidhje. Mali, ti shakon si ti. Mali, unë e kom deku. O, biv, ti shakon si ti. Ja kesha futon në install Minecraft. Ti kisha i Valorant me lujt. Tu mjek dhe veta. O, qka me lujt, qka mje për recommendation me lujt, ej. Ani Overwatch. Nice, Overwatch është nice. Nice. Jo, tu mjek, ej. Ush me. O mjekin! Dhe i tima! O e kom qëtë poten! Biv të ti janë të ardhë, biv erdha! Regrush të bivo! Mo bre! O ka në shkom push, o ka në shkom push! Mo e no! Mal! Këtë dhe ka ti? O ma ka ngull, rast për osht, shpër i bënalt? Bën build që shme hyp nalt, zojka! Adem, ku je? Adem, më prish i pjesit! Bravo, ho, për një sekund. Shë, hajde. Dhe që shikom zonë për pak. A ke po që i kotu mjek tra veta?
Ani parë se qysh tha, o, pa vjen Ademi, o, me ty veta me veti. Ademi me një maha. E unë tanë konë të angër mu, të di jam janë të mnjek, o, di jam janë të mnjek, kjo, o, Ademi me ty veta, o, e thash, aha. Jo, tha, o, kusho ka vjen, une, o, Ademi o ka vjen. Jo, Ademi po, jo, qysh tha, Ademi me ty veta. Oh, glitch mbloka. Që malla, dhe në Meralda, që t'i dropa. Që t'i kim bas. Që shkën mi ndjeke, si qen. Adem rrim bas, ka mundësi me nartë shëjus, na vjen një lëve. Si ja kanë gjej hitin? Jem a i mirin bed varë, si ja beses jam. Qfar e së respect, Kiki? Purple Apple. Me shkru një. Jo, prej që i shukon, rest respect, Purple Grape. Kush ma kalshu zonin nalmani, ju lutna. Unë jo. Oh, m'ka bo hard combo. Se kena këtu malin. Mali i dëshpëruar. Mali e pas ka shti mikrofonin. Welcome to Albania. Red and black eye dress. Ata duhen mi shku push yellowit se kan offer po bëjn timen të. Yes. A de shkojn push. Lago gaf. Far gafi far lagit ja. Ti e gafi ja se dena. A de aprishim bedin. A përshë sa tje të mirë jam. Unë përshkoj pja prishri bedin greenit pra. Ok, më përpres dhej sa deck kontra killeri. Ta na marrë edhe final killin. Se yellowin e kom këtu. A mësëm ka vrejt. A, më vrejti tash. Të folja në live. Hajde, theja bedin, ja thejna bashk bedin. I shola që ja thënë bro. A, erdhë mas meje. Shko mërë e mytë e tënë. Fireball. Jutsu. Pam. Sa mor hiq. Ose. Ai nona jam. Aaaa. Aaaa. Kështu uzi i fitutës. Një. Log adem. Po u ka hek logi. Oho. Dan da dan. Dan da dan. Dhe moti nuk ma ki përmen. Adeleida. E mu nga dem s'ma ki përmend mu e min. Përshëndesin nga vështërijat, përshëndesin nga Prizreni, bro. Unë e kaj, Adem. Kaj, bre, kaj. Kaj, por të të mani, ja kon t'i askon. E lash me prish bedin edhe vrava. Qa ki mërë? Ska morë nuk bek, ska morë nuk bek. Vishëllë një gjallë, Adem. Këtë du të më konë midi. Vishëllë në s'pë desa, ku kësaj fort. O dje, ma redi s'ka kësish në grini. Redi, a prish, ja prisha unë e grinit. Aj, vlavi. A krejt kanë veka. A, vlavi, jam unë të botraj hard këtu të më shef! Ku je breaking, what's up, ti man? A, që grini! U glu, glu, glu! Me invez! A, drejti në më të. E pse po të këta në bas? E gjuj, ta gjuj në bas edhe të në bas. Se pe maj sën, bëdolla! Po jo, nuk bën make sense aja, like, nuk jam physics qështu. Varet ku ta hena, po këpëtan. A, me nashku në bas, ej, ka pi invez. E që adin sa përrit me vatën. Aj, në shta ka prish vetën të tash. E kom vro vetën tana e ka prish vetën, qëfar timingi? Mu pas ka djek monitorit që kjo tjetëri pëmban. Ka oble më si ka diqka. A më si kam prish ledat, nëse ka me led light. Ku shkoj marë?
Se nëse ju kam prish LED, atë mundet me ndresh. Oh my god, Mali, sa e fort. Sa e fort, ej, kuku s'ko. Mali, një dhe i vetmi. Një për të gjithë. Call me. Një për të tun. Gjithë për një. My Hero Academia, all for one, one for all. Hajde tre nan, tre nan. Te kush? Hajde te Redi, opat. Zdo nat, paranoja m'ka bo psikopat. Hajde ne diem tre nan, mapa tre nan. Edhe Shqip është ka e një ketje një bashk. Ej baba, i Minecraftit, jo bravo, sup? Kendrick Lamar. O Adem. A do në me lujtë mu parkur ndo një map, Adem? Nësë ju pëlqen këtëna? Shurëm se s'ka hec mirë parkure. Do t'u shon. A, mu sëm ka jetë mirë sa për ty s'pë ti. Sa për këta om... Sa për neve, shpi vjen. Ja, vish për mu, se në gjë mali unë në. Êshtë puna për pare, a, e bë dalë. A po din Mali vetë ka po kontrat, unë e 90%, ai 10%. Jo, unë e 1% e marrë, asë një, daro pikna unë. Jo, marrë për bereqet, për falë punën. Po dhe. Vëlletarë dhe burë, vëlletarë. A dhe ju që po bo një pare në kanal, aty u putët milionera. U i palu, milionat vedost, milionat. Milionera. Andrutetin jo, ju dy vla. Mure, Androthejti o ka blen kursin ton. A qaq dhe me next level, bro. Hajde green, hajde këtu vlav jam. Bravo, Adem, my 40, ja. O, erdhe greeni tre... Mo, bre, vla, erdhe greeni tjetër. Malja, mundesh me mdrop dhe shka? Jo, s'kom sen. Kombe? S'ku mor sen, une. Jo, se zesht, ta mundesh me mdrop dhe shka, ndër një iron. Kanavijan push greeni, dal, s'ke mas bez defense. Jo me dek. Shtyr. Gjuj blogat aty, a, ka TNT blogat. Jo, s'ka. S'ka të bolla, do kështu. Tri veta na e na këtu, po jo se patutët për momenten. A, ka, gjuj e posht, bim. E sa tja. Run talk. Karo... Naja. Kupi bleni pe qëto leder, sa? Qa e të bo, mal? E ki mbush bazën me bloka pa lidhje. Po të ranë. Ja, do një aerona se s'kom jetë. Mal, ja të dasht me marru shpi këtu mrena mdoket. E tu marru shpi për Halil Kastrofi. Marru e shpi e moderne që e kom marru të gafi. Për Halil Kastrofi shpi për marru. Bravo, bre. D&D. Shaj një të ardhë marrë push krejtë na. A thunë dhe? A thunë ashtë... Ajt bukon streamer. Ajt nëse isha kun live. Ishtë a thunë, okej, vish. Se mas live. Aha, maj mune, kishem që unë e këta. Qërnit jam? Qërja? Jam asë këqërnit, sa. Bro, ku e ka bedin? Jam live se t'kisha kalëzu ku e ka bedin. Dragam. E pse po vini tret kur e dini që kem stream snipe-a? Ju në të në hard push. Ta shumë dëna me vra vetën. Mytë! Tri grina ju në të në hard, në bëtë një dhe ju tri grina. Ola që! Mo bradem, po pse përzosh besi sa kat? Dy grina, i tret jo të dash më hard. Po, tret ja. Treti sotuar, për shka e tu po mërë këtu shkon base? Fari diote. Ada një kushton. Ada një kushton. O deka. Ka me dik. I don't know me ku.
E kam një ide, kam i shku me shkall të nalë. Ama me shkall nuk merr, me shkall nuk merr KB. Ej, kur je i nxitur me shkall nuk merr shumë KB. Merr 10 në somë, ton shumë pak më. Juiti po, juiti. Oj, më dawn. Sa dop ju brad jam, hajde më mirë. E prova vet. Nëse se kom rrobë, s'kam marrë gjë apo. Na erdhën base? Oh! S'da me hongë mol. Vish mu të dhe në mrabla. Biv të të bërë stëj. Free fire. Free fire. Ah, free fire. Oh. Oh. Ej, mama, shaj free firein. Fire game. Futja, futja ban. Shamre, free fire është ma e mirë se... Që ka me thotë. Se ka i tjojna që egzistojnë. Dje merd njoni, po kjo i fort koka. Jusuf Ameti koka i fort. Po kush dhejti po të me ditë? Oh, Jusuf Ameti! Oh! Ha krejti më dhukesh. Adam, what's a family friendly, Adam, ma, ma, ma. Oh, një me family friendly, so. Pa vëndal. Gjemë, kjo është me të me ta me mendore. Psikopat, i lojtëm. Bravo, Biv, shumë një qërë. Va, fireball! Ma ka bur! Fireball gjusu apur, po hek mi mërë që të shkallë. Bridge-in e kom bo shumë cash, bre, sa të ja kom jep high ground-in atëne. Oj, a ku ka nalt njeri a deka, pa... Shumë nga u ka bo bridge-in e ka. Po unë zuna këtu në shkallë. Po nga shkojnë bro, bro. O, të nga hinë bas. Tërë, vala se berë vesh. A e mytëm? E vrava me full damage, oh my god, i fort jam shumë, a. Ska, Adam. A dhe i shkojnë po shposht, a dhe posht, Adam. Dhe edhe njën Amerika, Adam. Jo, jo, nalt, shko, nalt, e kinja, Adam. Bërë në ju të fëndu, unë shka ja u prishë bedin. Ajta, fast, fast. Kumbet, baby, baby. O, kom marrë fall damage, gjysën e health të kom u. Jusufi, këtu është, ama e ja kom high ground-in. High ground-in. Kumbër, Adam, ku përshë e Jusufi di? Që e një Jusuf, këtu a. Prita gjuj, am gjujt jaj mu. Ma ka high ground-in, am gjujt i Jusufi. Se që jam këtu une, the lifesaver. You are the lifesaver. You are the legend. The legend. Thank you, USA. Mo, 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 e hanë copyright kjo. Opa. A, qa që fort që pek në në kjo. Opa, që një green tjetër. Alel Kastrati, një, kjo dy. Mo, më gjyti poshtë. Prit mërë, Alel Kastrati nuk nën, një. Jo më nuk nën e laj, i laj. E laj më nuk nën po. Mërë, mërë, mërë. Vi që bani ju defend jam, unë që tashja përishim. Po kur mo, kur mo, ne du me dek, du me cof. Nxetej 300. Ej, si janë të marrë vesh këta, janë të në ardhë. E janë të në ardhë, po në nalë. E o gjurë për njënë, shumë i fort. Sko, adep të o njënë kinë. You are my best friend. O, po për mluët Fortnite, bëna. Ja mu jo. Unite le Papa G. Kompjuter, qëmë që trash, të gëmë dhe vërë. Qa janë prisha, janë i të gëzum? Ma në fond. Yes. Ani PV na rashbi suka. Adam që do me një Fortnite kreativ hina. A kështu të shkuj. Çikto kreativ ej, ku ndi po, e budon. Më bën lag më një loj. E ka pisin ma thmirë se damin. O, shumë e kam, shumë e kam pisin. Si shkon 160 FPS dhe thët, ja. Shumë e kam pisin ma thmirë se damin, ani, te dish, te ma mirë se on dish. A ki bo rekord? Po, ama për video, a bur? A ki bo rekord për Fortnite, like, literally. Aaaa, e këshyrë shka janë të boj, janë bloku këtu. Hajde i shkojmë tëmë për njarë, hajde Adam që shtu nalë, shtu nalë, hajde. Hajde, hini! Shtu, hini, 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 hini. Jo veqon në mejmit, jo be, jo veqon, jo. Sma beg, ma njeve. Oh my god, bravo. Malito, na ka bo carry, yeeej. Zbën ashtu farë smuj. Mas shoj, ex-kontra killera që gjerë. Zbën ashtu farë smuj, e që shka janë të shënun qatë. Njeri smut. Kini qenjt, ma pa qenjt. Ku? Djem kusë të ka bo like live streamin, djem edhe goca like live streamin me një rane. Kini rëtim, rëtim, rëtim. Rëtim, rëtim. Eh, që shto djem? Eh? Eh, jeta që shto kesh. Adam, qëfar së mundje kite? Oh. Lëtë.
Ga. Kërkë të lakje, kërkë të lakje. Kështë ma pullën. U pulla. Unë s'më japo skinin këti nëse jam e premium. Uuu, që ja pullën. Mal pulla. Ju mua, ma shë një skinin ajo. Po, ta shumë. E capin? U e kom bët disable. E ke bët disable capin. Ta shumë capin, po. O. Build the bro. Ta shë që ky emi mrapa, bro. What? E kini më mrapa, në capin më. Shështë mrapa, budal. E kërgën që jam mot. Prej dogit me daluat. Aj, aj, aj. Mirë që për dish. E? Du të me dit pak për vetën. Këndra që gojnë. Normal, që zdim për veti ku shka me dit. Desa ta bëj bringin u në pjok në veçajt. Se kam e në vërtet kill ju. Kush? A bëm dhe la kaka? Qa shtë të kam nina? Qa ki be burë, si jam të fol me ty bre? Biv ma, biv, tre qitar. S'kam kujo, s'kam as shears. Une jam. Për ta bëj uren, ta më gjuhu. Veni dong. Gjuhjeni, a jeni shura. Po, ne kështë bëj shura, vej. Ne kështë bëj uren. Ademi mu. A uren e ismi Ademi ta ki bo. Ademi mu më gjuhi ke lasë, bëdall. Peshe maj forti, pa jabe më stja unin, a e keni Ademi në partit, direkt e fitoni. A e peqy shëvrova, më sti shakon une. Mu këty mrapa si flashi paj. Kur gjobe s'kishit nuk me bërë. Jo, ndekna po dhe. Po. Pa ty s'kena gjall adem. Pa ty s'kena gjall. Shka të fol mërky. Zdi. Gjushime sa e ke pas a bërë me dit? E një më të për. Ua biv, ka pëm qana bro. Ka me cu me t'bo. E gjujta. Rap. Prisha betin, prishko prisha betin. Far kluqi. Për 2 HP, pret, zdi jam uj me shku. Êshtë në dikush tjetër, për 2 HP jam, për që tjetër kushu, për që të pres këtu. Jo, shkom bëte vetëm, a mje se jello. Ademi, komitin suicide. Me thonë që atë fjallja, mundën me ta mshel streamin? A mdo këtë po. No, shet. Me shumë gjarësa. Po sësi, i nga thamë sësi. Ja, sës. Sus abi. Na sësën, vi Artur. Vi Turkish, na sësën abi imi sën. E u pa një me. Ja prish bedin, ja prish bedin. Prish ja, mal. Or, qërë. E ka pra vetën e qërë nubi. Se kështë përfundu uren që ata. Te ura shajtë rosh, fiu. Ura e shajt? Bluja për na vjen push, për na prish urën, a mune ndreqa prap. Një bullet ju ka bëm mis. Bullet? Bullet, bro is Herbal, gjitha të bëjnë anime. Unë bullet pithëm, se unë jam baba. Bullet, ajde bëjnë, ajde shkoj. Shkojnë veza, a e qara, shka. A, na shkojnë bëz. Shkova në honë. E që s'po dek! A, pështaj. Aha! A, bif shkër. Ska më bloka. Vete! Jete. Tashtu mal, je maj dopti. Ajde bre, kështu e aty bedin o bro! Ajde bre! Kështu e aty bedin. Ajde bre, hajtu i adem, ajde bre. Ajde bre. Ja, e bo në mut. Ma kërët të ishë. E te provo. Ajde bre. Ja, ma kërët të ishë ma mirë. Ajde bre. Ajde bre. Pse kur adem zblem fireball me mbu troll. Që ty e po të shancën perfecta. Se adin je shumë i pavler dhe që Blue, ej! Troll. Basharëm Blue janë shurro. Ju kom vinë boz, ja kom prit bedin. Yellowi ekstrem agresiv bro. Yellowi is agresivo. Agresivo ble. Mishë de la sem bravi. Këtyaj. O, paja patak. Paja patak. Qa është aja?
Paja patak, a bur. Paja patak, ja s'kom një kur. I prezajnë t'jo veç paja patak. Hera par. Ska ku po, Adem. Adem, zoti trullt, vlavi jam. Jam sheli gojnë. Deka! Dex! O, Dex! Dex! Ej! Ej! Ritme Adam. Si kur s'pafsh! O! Ka shti një bo bani hop Minecraft ej! E ku shë gjabë? Bani hop bën ton kuan kur jetë u kësy? Kuan ati gjithë fireball. Ej! Hën një blok shtë ej! Kush bëm gjun fireball a bro? Qaj që nuk ka vet. Ha ha! Ha, u shdo buk me pashtet, ha ha! O, shko! Ani vore pashtet ata then. Pa më myt! Dududududu! Vrojti! Së shkam duhet bre, qysh si me zërë, qysh e të mvra për kë? Me controller për mvret, ej, mera me men. Qa me controller? Po që, kontra killer, controller. Aha, kontra killer, bibi ka controller. Po. Okej. A din si në Fortnite që tojnë, controller, controller, controller. Me BTO e kam pas diçka. Ej, më asist, ej, më asist. Ata controller BTO. Ka pas controller BTO. By the way, dhe me ka dik, shë me t'kallzu. Adem. Me t'kallzu që t'ko mi e në ti një për mas, dalë për para, shtët. Stinku, t'vjen asë për para. Që se ka me shku i në veskë? A shi kallzu ajo. Qaj, auto p-potion. P-tik se jump, dhe. Jump. Shkova. Oh, shkova. Edi. Vish ri, stay still. So i dopte. Yes. GG. GG. A ka bet kë? S'ka bet. GG. GG. M'lu e bet me kena bloomer. Hajde e hima boletum. Is the controller player. Ta su bajki, zdi. Hajde ratim, red. Në cëllë nëp, në ku? Boletim. Boletim. O ti bose nuk je gafi, se gafi është mod pik. Po, gafi është mod jam, fake gafi është taj bërë. Që më shtetë mja bo ban, me një kështë mja t'ja fut ban gojës, fuq lulululub. Lujti. Djem më nga ta fake, me shtetë nuk është i gafi, a ditë se në vene, se unë jë budal. Një këta. A di se kena beef e gafi na, a se? Që që atat kë? Që që atat kë? Qa kemë? Ka lujt krejt? Që të ditë që atë pojt? Unë parëse me të atë lujt? Kupi. Kompi shumë vëtë pa ke pi i qik zema? Ka pi i qik o zema, ku pëdon? E kam thith i qik. Qka është? E qka kom thith është? Adem. Aj muni. Mshe legojnë. Zoni mës tani. Një që nërë kur të thamë. Një që nërë kur të thamë. Kur fëllë me mu. Anam. Goa qëru zë guzëru. Ikë bërë të. Për jo ndë. Ajde be. Këtë prizën alit. A i feston ju kryshlindjen për zërën se keni. Abe me po. Po mara. Edhe me gjami jam për zërën edhe. Po për në hund. Po mara, shkojnë a... A, bona klatsh. Këto va. Boni kluq. E qitë e shkollën tështë. O, e bona klatsh. Qesën bera, i thash bre pak kove që më duhet mire këty këto rjetat e mani manga sune edhe bona i fort. Ajde, push. Erla. Shka. Po. O, përna skutën të boda jënë. A, demi për para. Udala të une. Jom glitch! Jom glitch më blok. Ku shkoj mëri kalter ti? Dekja. O, jelovi në pas. Jelovi të na. A, dek, na ona dek. Ej, shqiptarë, shat ka bërë, la. Aj. A, kej dekët beknena të bluja, vetëm lat. Adem lexoj komentet, një njëri ka punu 15 vjet fabrik sheqerit punt. E myt apo he deka? Punt qka? Jesu deka? Haj dek nena, pëse përshkon push mid kur s'ki bloka? Thumb boys. Qta shërbojmë speedrun? Malt ki me ndajt vish me mu, okej? Okej.
Deci de aia să... Psyche. De-o mai decam eu. Mier, super. Alea ni golden. Gapple. Gapple lul. Super, pleva. Da, da, da. Ar. Shumë kolaks e vej, bro. Aja, Gapelin. Po, faj, i lagit deka una, bro, së në jam i fort, zdes. A, në më ti. Hajt, se që sunem video, e bëj replay, qëtu ku ki full, a ki dek pej lagit. Po, më liuat dhe parkour. Mundem i nje dhe parkour, bro. A, po, bre. Po, bre. A, dhe Fortnite, po, më liuat. E, bra, dem, bre. Ku shko dhe obiv? Kom shku med. Oh. Oh. I am coming. Come faster. I come bas de kënda. Ja, din me folja. As je med, as je kund. Nese, mal në bëte veten. Shkoj, shkoj push, shkoj push. Shkoj push. Po e kena mush serverin, po pën lak. Jo, që kjo nuk është shqiptar, që kjo nuk është shqiptar. Që kjo new player, ha. Po pa, ma in general, këtu pa tha me kena mush serverin. Shkoj push bërmaj. Dejmë në gjithë. Dejmë në gjithë dhe do shikoj. Dhe do ndroj. A o bënë në bashk. Si mund ta ju a? Hajt shkoj push, shkoj push. Që kjo sweat, që ato për thëm. Që s'ki shansë a me fitu vish. Për thëm shkoj push. Në bërë blashko. Jem vest card. Moj ka mërë. Ja, së shtë bëllu, dula. Jo, mërë. Bu mërë dule? Shkojnë t'i anë. Ej! Hajde lujmë, ej! Shkaj festival! Akvarium, ko akvariumi? Ani hajde një akvarium djema. Rëtim akvarium. Sa vjeti ki, nisë dhe të një, bro, da. Da, është një... Kini parkur se shumë fort. A e ki, ku shë ko atër në sinel shoot, bre? Pse qa për dynë? Po me marrë një map me lu parkur pak chill. Pse, asë mund është teja? A, po më rëvnë mujë. E kom lë shume, po e kom lë shume, muj me qëtë një bapë. Po s'munde me lëjtë shumë se një dëna me kon... Po fix dhe po bol, direkt tash kishim hi. Mal, a mun me do vlandu një mapë kësishte? Se mali. Hajti. Mës dal une. Unë mës dal, se qëm të bo video. Jo, Adem. Qëm të bo live stream. Pasko atër të Adem që i zvanën shumë, edhe e qatë aty live të lyp video, ku me ditë ka hinë pa hiri. Ja, nuk e qes live të lyp. Ja, një erë e kam... Një 5 minuta e gjenë. Ja, e gjoj kështu, pa kamere, gjo. Thank you very much, thank you America, thank you USA, you are my best friend. Qame e te nga kjo lirë është shpënjë. Qame bëhe du me zemën. Aha, ta shti këta këtë. Jo, prisha vetin plus. Using any sort of hack can you get you banned for 7 days. Malja, a u ljodhe qabona, ki deka. O, kna qa, maf, hej. Mësre veç qa fëkoj qa të së... Edhe dyti manës. Po edhe 2, unë 16 bloka e kom, që s'mujta me blema shumë. Që unë e t'jap. Po unë do nga me shku pësh. Po unë e t'jap, po vëdëm bloka. Kuku, a maj vjetër se gafi pju do këna una? Ua, paliminderë. Ja, këshore, djemë. Ua, së ca ofendime i kom marë. Ja, maj jo një mirë. Po ta këtë lejra këna vjen pësh ma mirë. O, s'ko mas bloka. Po t'o ma pësh. Qka dem vrajet e qata? Vet bim, se kom sane. Po, grinja ka nabijem push. Ani po rrinë bozë, mami. Ade marrën gjëra bozë. Gjujta, me kësish ne kom rrëk. Me vull. Ade më vëllë. Majo, Ade. Ade orë si me vull njajtë. Hajde marrën bashkë. Nërgrinë. U ma e marrën bashkë. Po që rrujë. Po unë me marrë, i bjen që e kena marrë bashkë, Adin. Po... Ja, mos... Kos ndera ashtu Adem, se ku me di qka bën ti? Apo din? Qka merë ti? A e merë dhe taur, a merë në dyqka tjetër, apo din zbën? O, kështu dek. E... E...
A. B, C, D, E, F, G, Alfa, Bet, B, T, K, E, D. Marë ngelcan. Kështu e thonë një fjallë. Për pak. E kështu bo, cancel. Ti e, ashtu kështu. Mute drejqin. Vraja, prisha Betin. Përshëndetje që kështu po do luajmë në Roblox. Përshëndetje që kemi i hajë. E një Roblox atëm për vida. Uuuu. Deka. Ma. Qysh bebi, po qysh bebi bre. 16 vjeti ki bre. Po ma bën me lu Roblox bre. Po qa bre kjo pun be vla. A mo bre afrime bre. Po Minecraft jetë rrit njajt si Minecraft si Roblox. So bre njajt. Adem, unë gjeneratorin që i 500 vjetë, oa, mërmari. Let him get the taste of his own medicine. Shkoj serveja i vlaqko, a ku, peprej ki pullën, mas dujove për përnë sfat. Hajt, hajt, mal hajt. Aj puna bëdollës, aj puna bëdollës, aj! Aaaa, jetë, jetë! Burit, fërp jetë. Biv! Ej, ku shë gjallë, bre? Aaaa, që ja bedi një lojt! Një lojt jo dead. A deshte me mvra, a? Jo glitch. Majmune! Aj, zët. Që ka pi potion, ka pi jump. U është be burë? Qëto ka vjen ka boza janë? Ja besë së zhjenë. Gju ma poshtë. Ma ka fu, u të faj... Sa faj bolla i ka njeri, ej. Poshtë është. Këceni. E shakon, a të shku në te bluja, zika. Me gjys jetë e brava. Sa i forti, faha. Ma bre, po e dhe potion sa ko marrë, po mund sen bes për muj me po këtu? Tja dem, je hin live për neve. Për content për neve, atë në content. Fri. Na bën video vesh për neve, ku gjës jetë. A po dëni që ashtu parkur? Parkur. Po, a ta marrë një bo? Nara, hajde. Se s'pom luhët Bedwars, a i sërën. Okej, me qëfar verzioni, me qëfar verzioni. Po ta shtash rëm kallëzoj verzionin. Me sh optifinët jetë. A ta marrë verzionin e punit. 1.19.2. Ajde, ullëm shtu. Ma, pra se nashkëm PC-ja. Me që gjendë një parkur në mopë të mirë. Qa jam amin. 1.19.2, qaq. Po pësa bresh ato? Shka e të vojnë bresh? FPS-i i cash ashtu që ato pëta. Shka është i cash? FPS-i. A, okej, a një prona tjetër. A jam të të vlandu unë e mopën? Po. Po, te, kush përmënën? Ta shaka një sa që bëvollin me zvetja taj. Fala. Qajnë be këto parkura bre... Fale më daj. Të shikojmë, a mu i me gjitha do në diqka. Minecraft. Pull, me shoqnin. E gjitha një. A i salovën a i sen. A, edhe shqyër moset. Ata lujnë Spiral Versionation. Lujna bre? Jo, tashe, do vlandova këton. Oke. Qar verzioni? 1.19.2. Qëna njerëve që neve këton, s'ka derbe, s'ka derbe, hajde. Qëna njerë neve vetëm IP? Vala, dit njët lujtë më vla, e keni IP-në e keni. Qysh be e keni IP-në? Po e keni bre IP-në që IP-në e njët si qatë dit. E njët ashtë to? Po. Retard. Apo Ademi Knej? Ej, bravo, kalzoj, full, haj. Pik, pik, ja. Po, haj qenë që fse aqëllon, haj kërë gjatë. Uj, ka dojnë monitor IP, ja. Pa, zotin. Po, atër. Ty. Atër.
Atë ka dojnë monitora. Jo, më rrë. Që që abe, po bëjë më këtë zezë. Shkom dojnë më rrë për lojës unë? Jo për lojës. Po, ala jam këtu ekranin e kam të bloku, më blokot kur dalë unë e. I don't know, demo the Këto me bo rekord, dada? Free content kjo djali për gjitha sen, ej. Bro, why not? Bo, ne be, bo. Qe pse thesh na unë mos me qitë, se mu bo lak të streami. Vetëm, leja emrin content. Jo, jo, se se bëj rekord, se s'ko me bo as finir dhe m'pon që nuk bëj. Ej, se s'ko ka mon IP-ja. A ke IP-ja? A ke IP-ja? A ke IP-ja, ademi? Pre, që shokon, ademi, anej, 78, pik atër, nës pik më. Më, po, qashtu. E, së përna. A ki me bo build battle su lodha të qkru, po shumë shpejt kena me bo një build battle. Uuu, Adem, e din që i kom 2 live streama me build battle që i kem bo, edhe alios i kom përdor. A kan hec ato, o si përdor i qat? I qat? Jo, i qat, kjo qat, po mas 2 vjetë i qat. Qa ka dart? Content is content, bro. I mean, free content. Për paketëm dal IP-ja. Ja që një kaldoj qatë, Evin. Mune hina, po. Po, punës jam marrë versionin e ri. Koko, shka, po. Dëshme e kemi si tash Minecraft. Po, po, që. A, du me ndrejsh tash problemin e FPS-it. Ti kom qua ato si shumë tatë. Ajde be aprime bre. Du t'mi bo krejt apet pi fillimit, qa jo keq? Nuk është t'u dok mirë, so që sot t'u dok mirë pas pa do këtë iqë se black screenin e kom qua sa kin lojt. S'pa do këtë mirë adem. Natën e mirë gafë, mërës jom gafi? Zët. Qa kanë mërë këta? YouTube is not receiving enough. O, Adam King, oj, bro. Oj, oj. Qa kanë më rëkej që përshënoj natën e mirë, gaf? O, më s'ka thonë ajë natën e mirë, e... A, adin ajë fake, gafi. Kush ka i në server? On. Pare... S'kom hi. O, prit. Vesh jam të i këshu këto se ti një kësat, të në kohën be po do të me qitë tjera se ti një kësa bre. Oh my god! Ma për hakera. Qa për hakera? Unë jam haker. Që shka e? Unë jam haker. Tha është për shkena e zëtë. E ki po do, në misë shqibojnë të video. Unë jam haker. E dhe vrojmë ademi. Ade. Jo mu, jo, bodol, kjo ademi. Kaj? Ish, jem t'u evra, Ademin. Jo, m'fall. Veç pak, e ku është ashti starti që saj mape, bro? Prit. O, rini urt, bre. Rini urt se t'u ndrejsh se t'im sa t'jam. Që që t'u bra, Adem, dhët me prejnë është ta një tabele. Jo, jo, prit njerë, prit një sekund. Qka ko marru be me qo? Welcome to Parkour Bridge. Start. Qka ko ka starti? Ej, bre settingsat. Come on now. Detail settings. Details. Starti këtu, what? Okej, far starti falem, bro. Stalti. Stalti falem. Shkoja, Demi. E mo be div. Mo se s'kom energji me asishne. Mal, hinë edhe te, bra? IP-ja që shkel njerë? E kive posht IP-në më spyt 100 era? E kështu ndrejt se ting sa. Opa, e kemi një ca. Vash me bismila. Mo, bre! Po do është ta me të bo, bre. Të mirë. Po të këcy kesh unë e kjo mboni, adhe qa bone prapën këtheve posht.
Malja, do në me kryu ma shpejt se Ademi. Po, më zhjo. Hajde. Oh, shajte. Në erë dhe para. Ma të vejde. Ej! Mo, bre? Malike. Anja, jo, në së kështu, jo, ala paran. Riurt. Që shërë dhe ti këtu direkt, vla? Checkpoint. Ku patë checkpoint, vla? Ku patë checkpoint, vla? Checkpoint, Param, ka të më shku mëre. Po ma pe fort koka. Ue. Që që shumë djekim u dollë. Shkajte dalë. Uiii! Ami, Bro, I swear, që krejt e posht kena shku njerë. Valla. Po, pashara. Kena ku si jo. Jo, bre. O, bim, që krejt posht kena shku? Kshore, ta njena këtu nga pec atje. A qatë shtlot tjena, brena. Po, pa, tu këthim këtu, valla. E, ka du të shku? Po, da, na mirë jam të shku. Jo, bëse së është një gjithë, jo. Që e laderën. Ku shë rriti pëmën? Une. What? Ej, pas ka duft me rriti pëmën për me kësysh të. Po, dhe, po, une po ata rriti pëmën. Ne, Adem, anej, Adem. Tana këtu, tana këtu. Ku mër me kësy? Aja, aja. Ku jadë, prete Ademin, prete Ademin, hajde. Hajde, Adem. Hajde, knena. Zëmbera pi u pëlqen më pat e pas në auto-jumpin e lëshut. Ah, no. Ah, me auto-jump lu njeri. Pa, farë harame. Edo në kamar shumë, ej. Ku më shku mëra, ej. Oj! Reci tonk. Fillim ka këtë krejt. Karma, karma. Si ku marë checkpoint atë i fillimit. Jo, nuk pojnojnë checkpoint atë se Adem na ki pru me këse verzioni matë vjetër. O, që të vqatim na? Po nuk pojnojnë. Se zë më pojnojnë? Që kjo mape vjetër. O bim, si ku mre? Qa vraje? Kjellon posh, bim. Jo be, jo s'du me vra vetën. Hajt, lujta, shka me bota. Shun thësh na luni ju, ju s'deshtet me lu. S'kem checkpoint apo doj, nëse dekni, shkani. Rinjurt, rinjurt. Rinjurt. Kam me shku mërë qanena, hajde. Shaj drejt. Mishti më zdek bim. Mishti më zdek bim. Ma. Qek pojnë ta të bojnë, a mo... Ajo ka ndohë live streami Ademit, a qka? Jo, jo, a e kom të shuta? Ajde, Adem... Jo, po qka si e të livrit? Jo, se jem të këshur di shka këtu me shënu. Mëri haram. Ajde, po këshur i për shënë e lën. Insta. Bën bën, qysh me bës set spawn point o vla? Po... Set... Spawn... Jo... Spawn point set... Spawn point... Po përshënë e së bën bën... Vec spawn point e shkën... Qy shqipët brenalt? Qe bre... Aaaa... Po pojtë të pëse e këtë krejnë fillim... U ka këtë për mas... Krejnë fillim e këti... Ta shka e kena, vec pak... Checkpoint, po më shkryun mu këtu që e kena checkpointin. A di pëse mu s'pe asi, se si ku marrë pi fillimi checkpointat. O, jo, jo, s'ka rëndësia, ja. Po thua? Ja, nuk punojnë se nga kalsit me kësi verzioni, mape verzioni djetër nuk punojnë me verzionat 3. Qërë si kam punu gafit në atë mape në partë. U shkove, mëre. Hini në shpe. One, vendin e njetë, jena këtë. Aaaa. E pëse pëndjek një bivin? Sa ne... Ku të bëshku... Ej... Vëllaj nga budal... Haj, mërë dhe zatë... Qo mërë kërë vend... Duhem e këthu në qitë birë, hajde në qitë birë, hajde në qitë birë... Ma i nakon qitu! Po po... Qitu i nakon... Po duhem u këthu, duhem u këthu atë nëjtë, që jem këthu krejtë në basë... Hajde...
Nga të shku mrapsht, a? Kur jem të një checkpoint, shkuje një stadiema. Që ta shkuje një stadiema. Deka! A, e dim se, se kur tip këtu në fence, bane, bane, du më shku këtu mrapa. E ku të me shku këtu? Jem shkuje një qëto kur në brini deka. Qka me shtenu? Pe qëto e shkuje, bitch spawn point. Po pe shkruj s'pën bën. Bitch spawn point e shkuje, ku gjo tjetër? Spawn point, bona. Që, aj që tu unë e bona, e këtë e va mrapa. Yo world spawn point, bitch spawn point. Djema pjo pëlqen mopa? Ata bëjtë pa adem se e shumë bas. Ku pe din që ka vështë djemë. Aj bënëm tipi se unë e pështje laketa u këteva më mrapa. O bro, që mërkena këti? Po unë poshtë kesh në. Ata që tu? Po pe di? Ku duhe me shku tash? Që është shkall paska këtu? Ju e kem hypë në, kem hypë në. Ua, far mape folle më vla. Ku shë prishi pëmen? Po vetë prishet. What? Aaaa? Ej, bi... Këtë të shku mërë, e? Something... O, një buton koka këtu. Not working, ku mërë buton? Ajtë prake? Spobëj ka sen, spobëj ka sen, e preka, spobën sen. Aj, sotin. Ej, kena mid, bre? Mo e no! Truni malfunction. O, që e gjeta. Te uji, që tukem duf me shku. Qa, ty shku ma e, bu dollë. Ka dolli, ka dolli. Ej, bre? Ka da demi. Po? O, kem duf me hypa të mbi pëm. Hajt pëndzojmë që shtu okon një pëm, ose që? Për të dalje. Shtu okon pëm, adjem, okej? Po. Qoj qatin pëtësit për shu. Okon pëm. Dulla dëm pëm. Wow. Po kem bre edhe kënej? Jo, bre se si jem kojnë qëtu. Po kem, kem biv. Mëre, saj nga sigur që kënej është? Valla, kem qëtu, valla. Ka dalje, ka dalje. Ta lypim një rrugë që ndena, ndoshta e gjejmë. Po rrug ka, po apet qatje për nga qënë, që e? Apet qatje. Pra bani në të një. Apri që kënej koka një rrug, po mërë që që kënej koka. Ue, ku koka rruga. Që, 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 që. Hinin përtal, hinin përtal. Zdi që shkom fësu, a? Ue. Ue, ka më të borës. Tash? Rate! O që tu ju në konë, ej! Qemi të bom? O, pishkohë, dhe! Shkohë bre dohet po, dhe! Shkohë, shkohë! Shkohë në gjitë e mërë, o majmon! Mo! Bënëm tipi, bënëm tipi! O, pardon! Pardon, valojnë patoshke! Pardon! O, checkpoint atë po punojnë! Ej, checkpoint atë po punojnë! Pa ta shumë që pa pënoj në vla. Se jem konë të bona alja bala. Alja bala bala. Ej, qajna të bomë të usil. Hajde mëre këto nalt. Ku jem të usil, që që ndajna duhet? Ku shku të nalt vla? A duhet që ndajna? Po po. Po shta? Sëmbera, pju pëlqen juve mapa? Apo thujnë që po bëjmë qica se diçka se na shumë të fort. Dhe pojnë të machet, për së të më bënë spawn qëtu, që ajo ketë. Mërën se këpojnë të Adem. Adem, drejt që tonë, dhe këtë njësë, Adem. Bënëm të bi, bënëm të bi. Bënëm të bi. Po bënë e vetën të bi, Faba Dollar. Po dhe vetë shkuje TP BIV, slash të po BAVE. BAVE, a? Po. BAVE. E kjo ngërë thindë njërë... Bedava, që kam pas ato. Së pa budallë. Shko mërë kjo? Rëjtë. Mo, ja u kalli krejtë, dhe me kera di shpejtë, që që... Me kera, të ka njëri. Pëllë më adë. E, s'ka, s'ka... Aj, më supo. Cili e boni? Cili e boni? Cili e boni këtë marzi? Dikush po, ho bruda, aj brud, what's up? Haj kle di shrabon, mo. E zeta atje. Au. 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 Ma ma Adem, ma please. Luaj Bed Wars, po dojta është këna lu Bed Wars, bro. Ta është tham të ndrojnë a pak. Kuj të shkua bivë? Qa? Kira pak përshë të Adem. Adem, spak.
Ademi. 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 Haide, haide. Haide kështu. Haide shtym, haide shtym, haide. Jo mu budallo, jo mu budallo. Haide malin, haide malin. Allah, komshia. Komshia, komshia, ja buke, ja buke, komshia. Ja buke, komshia. Ski checkpoint. Bol. Haide këtu. Haide ne jam këne na mos bani troll. Mos bani troll. Haide ne këne jam. Mos bani troll. Haide ne këtu. Vë mi të dashur, e janë këne. Haide, shnia, dzonca, dor për dore. Dy ka dy rresht. Dy ka dy. Viv, viv, viv. Që ku vëdo ka me hype. Haide, që? Që shype. Asdi, jo. E ku me shku? Hajde këto, ta është gjejmë rrugëna. Që të poshtë të duka? Adem! Po që shkollë ku i kena? Po së duhet poshtë. Që së duhet po... Po! Bëm tipi, bëm tipi. Tipi, Adem i knej biv. Budal, budal. E, me të mështu, gjemë. O që nalë koka, nalë, nalë. Po dhe po që është duhet me hype shate. Stop, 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 qirena, hajde. O, kjo për atonën tjetër është, po t'allon. U, që qëndena, hajde, të shkoll, djem, qatë. Jo, bre, a, po qëkeni po vazhdojka, hajde, hajde. A, po vazhdojka, mo, me le. Ik, bre, jë të manzan rrugën. Klastrofobik, ashtë që thuhet. Hop. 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 Faj atina nuk e posh, ka hina mërë kështu. Jom këtë kejt mrapa. Jo, bre, glitch, glitch, Adam, tu ka glitch screeni. Ej! Ku këtëjva? A, jo, jo. Lujtje, ej! Ej! Se, ka i... Shtal lopë me! Ej! Biv, ma biv, ma, ma biv. A jem të shku pas? Ka dalje. E mu da checkpointin. Vish ta marrë checkpointin. Po kënej kem, o përbal! Që tu kem? A jem kona? Aaaa, zot i rujt. Amin. Kem shku ka bëma. Qa marrë të une kokaruga? Kratu s'il. O, rosh, biv. Ma. Ku a demi? Fëll, djeme qika. Ajna, kon mërë knejna? Po dhe, po ka bëmje, bënë të pëtone. Që që sërda, prap knej unë. Po dhe nga va përme. Prit sërda. Prit sërda. A më qëtu ku më shku? Qa mëre ku koka? A biva po du në qaj gara. Par bë dale. E ka po bivi, e ka po bivi, valla po s'ta ka kalzu. Slajma po thoni. Po, po s'ta ke kalzu mëre dresh. Po në rosh pa iri po. Po a, pa iri ja. Adem? A ishtu në slajm. Qëtu Adem du në kësuj përpoha, drej që? Qa me bë qaty? Ku është bivi? Ushtë. Glitch. Glitch, glitch. Ka dolje, bratëm, ka dolje, sudno. E që pak, tash piktushit ku. Mal, ka jet i vla. Më zdo me me shku knej? Jo, knej kena ardhë. U mdoke që ndena. Ka është bre Mali? Që mërë një slime koka këtu? Ama jo kënë i ke marrë. Mali avë ka, i kanë thimë të shto. O, adem. Mos kem shurë në rrugën e gabume, mos jem bëjt gjëpejt. Për të përkëthej në ambas. Ska këtu kërka ambas. Po, kënej naltëm do këtë do të me shku në kullëm. Po, aty së mund është me mbrija, bla. Qa ja? Pret, së mdo këtë pedi, pret. Ajtë se ti janë shtajnë. Po, po që kënej koka. Që ndjena e më konë, hëtë. Njena konë? Po. Jëpë që aty. Këtu ku erdhëm të na hinim të dera. O, për mrapa mërjena tuk ty natash. Po jo, s'jem tuk ty mrapa.
Se vrava pa ira vetën. Hajde këto. Stokur po mbrin ka po do të më shku. Po, po hypim këto. Po. Dhe ka dalje. Ne. Stokur po dohet. O, slash kill se që ka buna. A më kënej s'kena shku hiqmër? A? Ku? Që tu, që kjo pressure plate-i që është këtu gold. Ku mërë? Që? Që atë jem kohën? O! Oh. Po pritaj me harfë. Ka dalje. Ka dalje bre, ku duha me gjeta shrugën? Unë pa thamë që të nalë në kullë më zdojmë me hip. O bre, ku po pi pa lidhja. Qa ka këtu balkon? A qa i ujë që ati poshtë? Jo, jo, ati bra pa të përë. A të ke marë. Ne ka lava a kena shku? Qa të kena ardhë? A zdi. Vëq me trajtë. Prit, se po më do këtë e gjeta. Më do të më shkuish ndena në qësh. Po e provova, së më shkuish në. Të ndena ka në ardh, u këtë e bamba. Së pishë po këshu isha të lava. Nena mora ka në ardh. Ka bre ka në ardh. Të lava e në kon. Të lava e në kon. Ani knena bra ka frog lajta do mi me shku. Që ndena ka më ardh. Adem, edhe ka frog lajtat. Po që këne ke marrë. Mos kem bo mes diçka, ndë një... Bonëm ti pëtë ti? Leder ose diçka. Qërë lupë të dika që ndaj, na? Këne a e na konë, na? Që si neve rrë në shkollë? Që shkove që aty? Ku ke mali aty, ke një përfarë hymje. Parë për dollë, edhe të kom gjukë ne. A more checkpoint? Am do këtë po. A të s'ka të rëzdasën një mi fort. Shinde në ka ka... Ta izi ke une veç post që s'kom shku. Une kur kom kësuj post kom mendu që na ka këthu në bas. Jëmë botë të pëtë të. Ha, e lajtra. Që që të qëto rethat? I bona mes. A te mi knej don mis, bro. Ah! Erdha deri te veni në fund deka. S'kom bo safe landing. Mune, mbriva. Ue, që kjo ka fort. Qëta ta kishin bo për video, kish dal next time fort. A mos ta krujmë dhe në fund dhe bëjmë për video. Ja mërë e farte. Mërë e checkpointin. Që këtu bojnë spam blokat. Që? Që? Që dhe këtu? Prej, se më dhej sa të bojnë. Po. Se më dole për para. Oh. Po për dhej sa të bojnë spawn, pra po dole. A e bo spawn? A, mira. Pret, bloka dërnë po spawn. Po bojnë mërë spawn? Po bre se bojnë, dhe të se po banojnë. Hello, bloki! O glitch, o glitch serveri. Bloki koki. Bloki qka? Bloki koki. S'po bojnë bro spawn? Ah, no, no. Ah, e stash janë nesen. Po, ma unde, ka bo në më tipit e ti? Pa dole se nair jam. A dhe ti e këty jam ma, bre. Që, shka, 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 shka! Hajde! Puka, puka! Ma! Miro. Mora dhe mali ko ka këtu? Deke! Malë s'ki që këpënd. Shkum. Banë në tipit të una.
Ade. E kryva. Ojde. Tu do të më kësy tankuan xham. Edhe i ba. Do të më shku dikush. A jo mirë. Miss. Bune teleport, bune uve teleport. Dong. Prapre. Shumë i tëpti atëm. Aaaa, i marrë e sot. Tank. O, më sëm dilë për para. Shku ma dem. Jo që aty pas ka duf me shku. Fëllim e si ma tregove rrugen. Që sa tu mundu me hyp. A që që vëdalli e brez për vrejna pas. Për shë që nalë për qëkon kjo. Ski qysh me hyp nalë. Qysh të ndrat. Aj, në orë. Po fort koka që shtu me gjarpën, bro. Sa është vijtë? Oh. Bënu të për, Adem. A i bënëm ti të për? A, ti disej e po të vlasë, po mund të shas të për. Po jo, se kënej di shka të ledzuk esh. A i ledzove, se na shkum. Moli të bo try hard dhe ka bo mute. Ka hi në dre? Dhe qa se një kanë të mnija, anë të folë si pëdallë. Ti e pëdallë. Ua, ti asë për vrenë që... Ka keni hibe, ma? Pajeri. No, du mërë më odreqë, daj! Odreqë, ka keni hibe? Daj. A, këni. Bëllizaj. Ma bre, ma ej. Bëll, ma, bëll. Bëllizim nga shi. A që, që mejna, ha? Po edhe pak tash... Pash pijat bukra. Bënëm një tipi, bënëm një tipi, bënëm një tipi. Pra Adem, një shpi e bukur, pink. Një shpi vetëm për ty. Ka me shkumë, da? Që të pas ka checkpoint, hajde e marim. Yes. Më zëtë më shkumë si Dena. Po, valla që checkpointi, që bivi. Hello. O, me tren. Që që? Me... Mo, Adem! Vënë të pëtë Ademi. O! Me qëmë smut të bona, pashara. No, një bremë të me... E gjujta këto në moment kër e gjujta i hypa trenit. Trenit? A, tash i hyp... Temit. Qa po lipim këtu? Që për hypër e? Sko kur gjo këtu qa kem bo. Vrani vetën. O, për të treni jem. Qa dhune me ty vimal, vum. Ajde, shkojmë se bashku. Shkojmë treni. Ajde, bal. Mjafton, mjafton, ishte mjaft. Ishte mjaft. Ishte mjaft, ojle, ale. Ishte mjaft ushme. Dhe jemi të kuptushëm dhe të mërë sjellët ndaj njëri tjetërit, edhe në? Mërë sjellët. Apo, se dhe në të qëvarë mërë sjellët apë qëvarë këti? O, në fence, në fence bët me hypë. Meta. Moj no. Ue, hypa apet. Ush. Deka. Sa i doptej. Mosë bërë një teleport zone. Se? Curse of fighting. Ok, nama patika. Qëta mërë? A, po mund e me jetës mbikëse. Hajtë, a i hek? Hajtë, Adem, qëndena duhe, qëndena, hajtë. Hajtë, qëto. A, unë s'kom patika. S'kom pasi hitë patika. Rao, qëllon.
Kur në bëhen shift bjen, mëse mbaj shift. Okej, ta shkova të tika. A shkove, a që checkpoint e ej, qëto ej, budal. Budal, budal, ka pëm jetu shku, që ndena jem kun. Ha ha ha, bunker. Moro! Direkt të murave shtë qa. Ej, s'po di me hyp! Oni bre. Shumë ljojnë këtë vetë. Mbrojt i Mali. Pse po mbrojnë, Mali? Aaaa, kuku! O, s'kam boots. S'kam boots. Ani, këtëm bas. Pa, unë e gjitha që shduat. Bënë teleport, Mali. Hajtë, se po mdimesh. O, ku me gjithë një fanë. Po, teleport slime. Mësë unë i braj gale, që. Jemi, atëm pro player. Rro, edhe në rro. Rro, rro, rro. O, që përshka ishë që ki slime-i? Ue. Du të me hypë këtë nëzë. Unë e hypa. O, që gjitha një rrungë. Përso andena, gabemi e që të jam konë. Te treni, këmë shku. O, hypa. Hypa, adhon. Ski marrë që e këmajnë të atëm. Po këtu mërë të treni këna ardhë. Treni. Po jo, jam bëte vetën, që të nëjtë të Mu ka pështjel diqka. Bërë në teleport, bërë në teleport. Duhet më ardhë prapë që kjo ajkula. Bang. A dem terroristi. A ty e terroristi. Ka doli. Qëtu duhet me shku shpejt, që? Qëtu? O, duhet me kry shpejt që aty. Apo Adem? Tu nga Adema, shkova unë e kry. Qysh me shkova? Edhe Mali e kryti. Mbas, kur mbrin që aty Adem dush me shku. Mbas. Mbas e ki drunin mbas. Aaaa, tash po m'kallzan. A tash këtëve para vaktit. Ma bre. Lëzni, po kena lujt Bed Wars, brda. Veq ta përfëndoja dhe qëta dhe përfëndojna dhe të cët me Elive Streamex. Kem po gogja sene interesante, vlaj. Buta Allah! Pse kësejme të une? E hopëm. Ada. Aaaa, te trejnë jam. Qështu dohet, po bënë të pa, saj hopë. Ani m'ka gjujt budala poshtë. Budala poshtë. Budala. Jam Lewis Bill Battle, nesër më. O, ej! Qëtu në të unë. Bal. Unë e krujt, ata shi bëj trall. Shkoj pari, shko dhe. Ej, o mu! E ma shtrova. Ka dalje, po mdo këtë jem shku zgabem. Zgabem. Zgabem? Po mdo këtë jem këtë krejt në bas. Po mdo këtë. A, jo. A? Po? Jo. E po po t'im. A, jem konjë qëto? Zdi. Po jena kona më so që kjo vene kjo. Një konë qëtu për se kona? Jem konë, po nuk jem konë djema, po më këpëtani. Po shë jena konë, a si jena konë? Ja, si jena konë për mi këni. Këni posë jena konë. E një ki bivi në ne. Këtë din rrugën. A, bivi. Ej. A dem që ga jem na, qërë në basë. Mo, të për. Mo, të për. Uaj, uajnë. Mare, a jeni të shku ju gabim? A jem të shku une gabim? Na, ke marrë checkpoint, ta. Mirë jetë të shku. Shko të qaj checkpoint të qandena. Mo, bal. Biv, bal, më sepa, bal. Bal pëtëm. Bal pëtëm. Qka s'ka nëse nuk ndolla, qka mban. Ha, gjum. Jo, mëzel, më fa... Indeed. Sta shmaro ki qa ka me bo, okej. No! Bro, e di që jetu e këqyrstim. E një mu t'i li për kallit. Tu i leti në kall. Mal, të urdhëraj të hysh në kall. Në slime ki du. Në di. Ski pa se kojnë, bënë teleport. A dojmë që ndena? Mal! A më fal. Male, e këshur më falin.
Adem e shurti më falin. Adem shtu jem kom, vishe jem këtu në bas. Pesh vreja, bur. Bën në teleport. Më fal, am fal. Më fal në gjami. Bën në teleport, dhët. Se jeni këtu në bas shumë. E, ta se të mbollam. Të pë, malito. Jo. E ku marrë. Të pë. E ku marrë. Hajde Adem, mërë checkpointin. Se e va këtë të slime-i. Ka dolje se gabim. Këne e kalova. Po ka dolje bre, chill. Chill, ku do me shku ta ashtu? Do me gjetë rrugë. O shosen. A do me shku këne, ashtë ndena s'pëdi a do me shku. Mëre mirë kështë të shku une. Ja pësë s'ke, ti e gënjështar. Nuk do të ndena, jem kon Adem, që ndena jem kon fillim. Po, që? Po... Mësë dojmë shku knena, mësë jem shku mirë, mësë kem hup... Hajte, probleme... Po mirë be, kom shku në... Që? Hop! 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 Në top! Hop! Po do një dena, kesh! Shku me gjej që aty edhe t'kallzoj kukur... O, s'kom hup në biretana, o... Mirë pas ke shku mërë ati... Po shka pa hamu të vla? Se ta kohën do? Ku me shku mërë hopa? Tu mam shumë mu amo! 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 O kryva valla. Kryva. E kryva? O valla. Pambe. Valla? Veç ma katastrof palidhje dizajnu me o bro. Po da. Confused. Nuk vetën kërë në next step-i. Po dhe po dhe checkpoint. Ku me shkutash? Pra mi shpi? Tu nga dhem. Ma bre. Ku me ip? Pas ta një... Dhe shka pa. Qërë që këtë të tek? Adem, knejnë, Adem. Po po e vrejta, po tash mu hup topi se ka kesh. Ej, ku me shkumër. O, që e gjeta. Për mas. O, ko marrë checkpoint. Ej, rovsh dikon. Adem, o, të nalë, qërë. Ue, që këtë checkpointi? O, ku? E pëse mu s'pëm gjuhun? A, po ama si në nëbirë du. U kry, u kry, u kry. Një fundit të kom kry, unë e koj. Koj, koj ti. Jo, krejt keni me, kom e bo close server. Unë i parit këseva, bur. Unë e kom pas me time, me time. Me time e kom pas ma shpit. Një me 773 tonë. Shkot close, bre, bëjqa close. Server. Server, server. Close. Clean. Ok, Sombera, faimderit që më qeshit bashkë me muan qëtë live stream. Natën, peace, jo duam shumë. Për parkur gjysëm hard e luni piramid parkur, pse jo, na i dit e lujnë ato atonë. E sa përse dhe thët për qëtë live stream që ka qishte. Faimderit që më Sombera, natën e mire bërë.